vitit tregtarët ankohen për mungesë të shitjeve, çmimet nuk kanë ndryshuar, por nuk ka vlerës. Deri në mesnatë festa në familje, më pas në klube. Shqiptarja gjendet e vrarë në Francë, familjarët në berat thirrje e qeverisë, nuk kemi para për të marrë trupin. Për çdo banesë do të paguhet nga 15 deri në 25 euro siguracioni detyrueshëm për fatkeqësitë natyrore, nis konsultimi me ekspertët. Në Maqedoni nis diskutimi për krimin e qeverisë teknike, Zaev deklarohet pro-mini Schengenit, projekti hapur për të gjithë rajonin. Përshëndetje, mirë se vini në edicionin informativ të orës 16 në Radio Televizionin Ora. Do të nisim këtë hapësirë informative me atmosferën e festave të fundvitit. Ashtu siç e ka edhe tradita, baklavaja vjon të mbajë vendin e parë si ëmbëlsira e tryezës së vitit të ri. 31 dhjetori duket se do të bëjë bashkë familjet, edhe pse pas mesnate të rinjt parashikojnë ta kalojnë jashtë, të paktën në kryeqytet. Ashtu siç është tradita, shqiptarët nuk e kanë ndërruar ëmbëlsirën tradicionale baklavan, madje e kanë menduar tryezën e ndërrimit të viteve pritditësh për të mundësuar një natë sa më festive. Baklavan e kemi bërë dje, e kemi pjekur dje. Tash të shohim, kemi marrë të tjerat, frutat. Tavolina do jetë sa më e zbukuruar, sa më e mirë, sa më larmishme, ushqimet sa më të lehta. Tani baklavan tradicionalen, si do që tjetë puna, pa baklavan nuk ka. Panetoni apo ashtu, duket se po zë vend në familje, edhe pse më shumë është preferuar për festën e Krishtlindjeve. Te blem panetonin për Krishtlindje. Festimi me familjen vazhdon që të rezistoj, qoftë në banesa apo edhe restorante. Të shtëpia do të dalë ma lekënde. Në shtëpi, me familje. Tonë Tiranë. Me kë? Me prindërt. Në shtëpi. Me të shtëpisë. Sigurisht të rinjt kanë menduar edhe për të vazhduar festimet pas mezit të natës. Jam shumë i kënaqur me festin Tiranë. Me 31 duhet dalë fije jashtë dhe kështu do kaloj ta natën jashtë. Ideja është se do kisha shumë qejf të festoj me familjen, se asnjë vit nuk jam ndarë nga familja, por që jo do festojmë jashtë. Por edhe fëmijët janë ata që presin me padurim festat, duke pritur edhe dhuratat e fundit të vitit. Në prag të ndrimit të viteve tregtarët ankohen se nuk ka shitje edhe pse çmimet nuk i kanë rritur, nga ana tjetër konsumatorët thonë se nuk kanë të ardhura për të bërë blerjet për tryezën e vitit të ri. Ky fund dhjetori e gjen thuajse bosh tregun e fruta perimeve në Kukës në prag të ndrimit të viteve. Çmimet nuk janë rritur, por qytetarët thonë se nuk kanë të ardhura për të bërë blerje. Ashtu si kanë qenë, nuk kanë rritë gjoja. Çmimet me vitin e kaluar janë pothuajse atë. Ndërsa paret nuk janë. Populli s'ka ku shkon më i varfër më. Lek nuk ka sepse njerëzit nuk arrit rroga, nuk arrit pensioni. Më pak e pasur me ushqime do të jetë ryeza e vitit të ri për pensionistët. Ata thonë se pensioni dhe shpërblimi janë të pamjaftueshëm. Ata janë hiq, po më hajt, se do m'ja lanë vetit ai si ka thonë kriminisi, se gjithë janë, këtë ka thonë, ka 100.000, ka 50.000, ki 30.000. Shpërblime si kena marrë, po kanë thonë që do t'japin po me 30.000 lekë shpërblime ku po i shatë. Pa blerje nuk ka as shitje. Tregtarët ngrenë shqetësimin se fuqia blerëse çdo vit po shënon ulje. Çmimi 600 lekë, pime më të mira, më të lira s'ka. Po s'ka shitje, s'ka po lekë. Nga veriu në jug, problematika paraqitet e njëjtë. Në Sarand shitësit tregojnë se nuk i kanë rritur çmimet, por konsumatorët qëndrojnë larg tezgave të tyre. Të thuash që ka çmime shtrenjta, absolutisht jo. Absolutisht. Por flasim për një domate me 50 lekë, nuk ka konsum. Pra mungon njeriu. S'kam lekë mira kemi. Nëse të marrë të një. Një nga arsyet e mos frekuentimit të këtij tregu në Sarand është edhe mungesa e kushteve higjieno-sanitare. Prej vitesh drejtues të bashkisë kanë premtuar një treg të ri, por ende asgjë nuk ka ndryshuar. Gjyqtarët e faktit dhe të apelit nuk do të kenë të drejtë udhëtojnë jashtë vendit me pasaporta shërbimi pasi kanë humbur betejën me qeverinë shqiptare, e cila u ahoqi këtë përfitim. Një vendim i datës 27 dhjetor 2019 ka lënë në fuqi VKM-n që urdhëronte nxjerrjen jashtë përdorimit në fund të këtij viti të pasaportave të shërbimit, me cilat janë pajisur disa kategori zyrtarësh, përfshirë edhe gjyqtarët e shkallës së parë dhe të apelit.
Nga janari i vitit që vjen, gjyqtarët nuk mund të udhëtojnë jashtë vendit me pasaporta shërbimi si pasojë një vendimi të qeverisë të datës 12 qershor 2019. Vendimi i cili shtrin efekte tek gjyqtarët e shkallës së parë dhe të apelit është lënë në fuqi nga apeli administrativ në datën 27 dhjetor 2019 me anë të një verdikti të formës së prerë. Palpaditse ka qenë shoqata kombëtare e gjyqtarëve të Republikës së Shqipërisë, e cila kërkonte shfuqizimin e vendimit të qeverisë që u heq të drejtën togave të zeza të faktit dhe apelit për të pajisur me pasaporta shërbimi pas datës 31 dhjetor 2019. Pale paditur në këtë proces ka qenë Këshilli i Ministrave që ka mbrojtur vendimin në lidhje me heqjen e pasaportave të shërbimit për gjyqtarët dhe disa kategori të tjera shpërfituesish. Në përfundim të shqyrtimit të çështjes, apeli administrativ ka vendosur rrëzimin e padisë të shoqatës kombëtare të gjyqtarëve, duke lënë në fuqi vendimin e Këshillit të Ministrave. Ky vendim parashikon se pasaportat të shërbimit të gjyqtarëve të lëshuara para datës 14 qershor 2019 humbin vlefshmërinë më datë 31 dhjetor 2019. Urdhri i qeverisë i cili është lënë tashmë në fuqi nga gjykata e apelit parashikon në pikën 14 se subjektet që janë pajisur me pasaporta diplomatike apo shërbimi para hyrjes në fuqi të këtij vendimi kanë të drejtën të përdorin pasaporta përkatëse deri në datën 31 dhjetor 2019. Qeveria ka nisur përgatitjen e një drafti për sigurimin e detyrueshëm të banesave. Në draftin paraprak të iniciuar nga AMF-ja parashikohen dy fashat pagesave prej 15 deri në 25 euro. Në dëmshpërblim parashikohet kthimi një shume nga 15.000 deri në 25.000 euro. Pas tërmetit të 21 shtatorit, qeveria shqiptare nis propozimin për miratimin e një ligji të posaçëm për sigurimin e detyrueshëm të banesave. Propozimi erdhi pas kostove të larta të cilat do të duhet të paguheshin për banesat e dëmtuara në disa qytete. Vetëm 2 muaj më pas, Shqipëria u trondit nga lëkundjet 6.4 ballë të shkallës Richter me 51 viktima, qindra shtëpi e pallate të dëmtuara dhe mbi 1.000 të plagosur. Fatura ende nuk është llogaritur, ndërsa është parashikuar edhe konferenca e donatorëve të Bashkimit Evropian që do të mbledhen në Tiranë për të ndihmuar Shqipërinë për rindërtimin. Pikërisht, kjo ka sjellë rikthimin në vëmendje të draftit të sigurimit të banesave. Mësohet se në bashkëpunim me AMF-n është hartuar projekt ligji i cili do të kërkojë edhe vëmendjen e ekspertëve të institucioneve të tjera. Projekti parashikon 2 shkallë të sigurimeve, ato për ndërtimet me skelete betoni dhe objekte të tjera. Pronari i një objekti duhet të paguajë 25 deri në 15 euro në vit, kundrejt një vlere dëmshpërblimi prej 25.000 deri në 15.000 euro. Në rast të dëmeve prej fatkeqësive natyrore, kosto e zbritshme për personin që paguan sigurim është në 2%. Në projekt parashikohet se në kontratën e dëmshpërblimit do të përfshihen edhe banesat. Megjithatë, kjo është vlera minimale e pagesës së detyrueshme, pasi çdo pronar do të ketë të drejtën të sigurohet deri në vlerën 100% të objektit. Deri më tani, sigurimi i jetës dhe pronës zën vetëm 34% të totalit, dhe këto kryesisht në rastin e kredive bankare. Në zonën e plazhit në Durrës janë dhënë 13 leje për përforcimin e strukturës së pallateve të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntori. Qeveria shqiptare i kërkon ndërtuesve që rikonstruksioni të kryhet me standardet e Eurokodit. Ndërkohë, më 16 janar pritet të dalë edhe fatura përfundimtare e dëmeve nga tërmeti. Ende pa patur një faturë të plotë të dëmeve të shkaktuara nga tërmeti 26 nëntorit, në zonën e plazhit në Durrës ka nisur punimet në pallatet të dëmtuara të financuar nga vetë ndërtuesit. Deri më tani janë dhënë 13 leje për objekte që kanë nevojë për përforcim strukturor dhe me remetim të rësor muraturash. Durrës kemi numër më të madh pallateve në fakt me DS3, DS2. Edhe DS4, DS5, po DS3, DS2 që janë. Gjatë inspektimit të një prej objekteve në Bregdetin e Durrësit, kryeministri Edi Rama ka kërkuar nga ndërtuesit që me këto punime duhet të garantojnë jetën e 40 familjeve që do të banojnë aty, ndërkohë që do të jetë nën monitorim. Këto godina dalin më të forta mbas tërmetit edhe nuk kanë asnjë lloj rreziku as edhe probleme. Shumë rëndësishme se psikologjike, se unë tisha edhe ju tishit kushdo të ishte. Nuk më fusi familja në një shtëpi ku mendojnë që do uden kolona. Në zonën e Durrësit janë 153 pallate që kanë nevojë për përforcim strukturor, ndërkohë që deri më tani ka vetëm 39 aplikime nga ndërtuesit. 13 leje janë dhënë, 12 janë refuzuar, ndërsa 13 të tjera janë në shqyrtim. Projektet e financuara nga vetë ndërtuesit janë të miratuara vetëm mbi standardet e Eurokodit.
Një muaj pas tërmetit në Durrës, me 10 familje nuk kanë përfituar ende bonusin e qeras. Ato thonë se ndeshen me burokracinë institucione, ndërsa tregojnë vështirësitë që po hasin në çadra në këto ditë dimri. Me dokumente në duar që vërtetojnë se kanë mbetur të pastreh me 10 banor të Durrësit, vijojnë të enden nga një zyrë në tjetrën për të siguruar një çati para ndrimit të viteve. Edhe pse ka kaluar një muaj nga tërmeti nëntorit, ata thonë se nuk e kanë përfituar ende bonusin e qiras dhe po ndeshen me shumë burokraci. Çfarë po ndodh me këtë shtet, ç'po marrin vesh? Mu këtu më ka dëbetom, nuk mundem, po deshet hani verifikoni kurri. E kam me hekur në kam, nuk mundet, kam rrith nga ftohtë, që unë 11 vjeç. Çadrat janë e vetmja mundësi strehimi, por në to e kanë të vështirë të qëndrojnë për shkak të temperaturave të ulta. Tjetë në unë pak ngroft, hajde shive se si jam, imi ftof kretë. Pres tani për rivlerësime të vazhdojmë punën, por me keqja zuat të ashu, ase nuk na jepet kredin ne pensionistëve, jam pension. Unë jam rrugët më të qonë, ajo më thamë më sërinë shpisa. Çfarë ju thani ju? Më thamë, këto më thanë jo, nuk më japin përgjigje fare. Në Durrës, tërmeti rriti kërkesën për apartamente me qira, por oferta mbetet e ulët. Në zonën e plazhit sidomos kemi, por asnjë nuk pranon të shkojnë atë zonë. Në zonën këtej nga Turrilat, kemi disa hyrje bosh, variojnë me çmimet nga 25.000 lek deri në 35.000 lekë. Agjentët imobilar thonë se shumë banor kanë nxjerrë në shitje shtëpitë me çmime shumë më të lira se para nëntorit. Çuditërisht një banor ka ardhur dhe ka sjellë shtëpinë me çmim që e ka ulur vlerën nga 10.000 euro nga vlera që kishte lënë këtu përpara. Pra i diferencë shumë e madhe çmimi. Në Durrës, tërmeti shkaktoi 23 viktima dhe la të pastre rreth 10.000 familje. Policia franceze ka hedhur dritë mbi krimin makabër të vrasjes së gruas 37 vjeçare nga Shqipëria, Brunilda Kovaçi, e cila u gjete masakruar në një park pranë qytetit të Kanës. Gruaja nga Berati, e cila ishte hedhur në pyll gjysmë zhveshur, dyshohet se shfrytëzohej si prostitut. Ajo kishte djegje në pjesë të trupit, ndërsa në vitin 2015 kishte bërë denoncim në polici për dhunë të ushtruar ndaj saj. Nga ana tjetër, familja e viktimës në Berat kërkon ndihmë për kthimin e trupit. Një tatuazh i shkruar në gjuhën shqipe në trup ka identifikuar 37 vjeçaren që u gjete masakruar në një pyll pranë qytetit të Kanës në Francë mëngjesin e Krishtlindjes. Viktima dyshohet se është Brunilda Kovaçi nga Berati, ndërsa familjarët e saj kanë bërë thirrje për ndihmë nga shteti për kthimin e trupit të saj. Po presim çupur të na vinë. S'kemi lekë ta marrim, ju lutemi shumë, na ndihmoni. Mediat franceze raportojnë gjërësisht mbi hetimet e ngjarjes, duke përshkruar se gruaja bjonde kishte veshur çizme dhe ishte zhveshur në pjesën e sipërme të trupit, ku kishte edhe djegje në pjesën e krahërorit. Pas gjetjes së trupit në një park në Mougins, një efektiv policie kishte identifikuar viktimën si prostitut, duke kujtuar se në vitin 2015 i kishte marrë asaj një denoncim për dhunë. Policia ka thënë se 37 vjeçaria është nënë një fëmijë rreth 2 vjeç, ndërkohë që hetimet po vazhdojnë mbi rrethanat e vrasjes. Mjekët ligjor janë duke kryer autopsinë e trupit të viktimës, ndërkohë që policia po përpiqet të rindërtojë skenën e krimit përmes teknikave shkencore, me pajisje speciale përfshirë edhe një dron. Kontrolli në apartamenti ku jetonte shqiptarja në Kan konfirmon faktin se vrasja nuk ka ndodhur në atë banesë. Mediat vendase shkruajnë se një person është arrestuar dhe ndodhet në paraburgim, ndërsa nuk dihet nëse është një nga klientët e 37 vjeçares apo tutori i saj. Punimet për transformimin e Shirokos duhet përfundonin gjysmën e parë të këtij viti, por ritmet e ulta në terren mund ta shtyjnë përmbylljen e projektit deri në pranverën e vitit të ardhshëm. Qytetarët ngrejnë disa problematika që sipas tyre nuk janë studiuar apo konsultuar nga ana e financuesit përpara se të ndërhyej. Gjysma e parë e vitit 2019 duhet të shënonte përfundimin e projektit për transformimin e Shirokës në terren ku janë përmbyllur rreth 70% e punimeve, me detajimet që parashikon ky investimi i qeverisë shqiptare, gjasat janë që puna të shkojë deri në pranverën e vitit 2020. Por ndërsa firma zbatuese ndjek ritmet e saj, qytetarët gjatë rrugës po vrejnë defekte që sipas tyre nuk janë studiuar apo konsultuar nga ana e financuesit përpara se të ndërhyej. Këto shtuni Adilja, fundjava, asnjë tmerr i vërtet nuk kem për momentin s'ke ku me parku një makinë. Edhe nuk ka marr parkingu që është llogarit atje, nuk gjen as makinat e personelit të komunitetit. Mund vinë për shembull një autobus me turista. Nuk ka ku mund parku.
Kritikat më të mëdha qytetarët i kanë edhe për godinën e peshkimit, ndërtimi vetëm në mes të rrugës që nuk është shembur. Duhet heq, duhet gjetë një vend tjetër ku më vendos, që kësaj zonë të më i dhanë atë hieshin që i takon. Më ndru 2 makina, këtu është shumë vështirë. Për rrugë të në këthesa pa nevoj, rrugë që nuk ka një mbrojtje, nuk ka një infrastrukturë bukur e tjera. Të punojnë shteti për popullin, se populli është ai që e gjykon. Shtrimi pllakave dekorative dhe mozaiku i kanë dhënë një tjetër pamje kësaj qendre turistike. Punimet e gurit po kryhen nga 20 mjeshtra të ardhur nga Korça, nisur nga tradita që ka ky qytet për punimet me pllakat e gurit. 3 miliardë lekë janë akorduar nga qeveria dhe Fondi Shqiptar i Zhvillimit për t'i dhënë një tjetër imazh kësaj pike turistike mjaft të frekuentuar nga shkodranët, por edhe turistët vendase të huaj. Kryeministri i Maqedonas Zoran Zaev ka propozuar ministrin aktual të brendshëm Oliver Spasovski për të shërbyer në krye të qeverisë teknike deri në zgjedhjet e parakohshme të 12 prillit. Vendimi për të dhe dikasteret e tjera do të konsultohet me opozitën për t'i hapur rrugën kabinetit të ri në muajin janar. Në një intervistë për Deutsche Welle, Zaev flet edhe për temat e rajonit dhe të ardhmen europiane të vendit. Shumica dhe opozita politike në Maqedoninë e Veriut po përgatiten të formojnë kabinetin teknik që do të qeverisë vendin nga 3 janari deri në zgjedhjet e 12 prillit 2020. Takimi që mbahet të shtunën mes kryeministrit Zoran Zaev, liderit të VMRO-s Hristian Micovski dhe aleatit qeverisës Ali Ahmeti pason vendimin e shefit të qeverisë për t'i besuar ministrit aktual të brendshëm Oliver Spasovski postin e kryeministrit teknik. Emrat e ministrave apo debatet, siç janë refuzimi i propozimeve për rritje pagash, pensionesh dhe nismash të tjera paraelektorale, do të konsultohen me opozitën. Nëse kuvendi e mban fjalën, nuk ka nevojë që të shtyhen zgjedhjet. Më 3 janarun do të jap dorëheqjen dhe besojnë në të njëjtën ditë do jepet mandati kryeministrit teknik.